Vion rinumërimi I votave 114 kutive të qarkut të Beratit, aty ku tashmë ky proces është drejt fundit. Gazetaria Elsion Ekonomi në raporton sërish në lidhje të drejt për drejt. Elsiona, të përshëndes, atëherë edhe sa kuti kanë delur për momentin për ta përmbyllur pra të gjithë këtë proces, dhe deri tani në këto momente që flasim, nuk e di, po pothuajse gjasat janë zero që Lëvizja Socialiste për Integrim të përfitoj pra një mandat tjetër siç dhe ka pretenduar nga rinumërimi I këtyre kutive. Por rinumërohen 4 kutit e fundit dhe sa më shumë kuti mbyllen, aq më të vogla janë mundësitë që Ardit Çela të bëhet deputet I LSI-s në qarkun Berat. Pavarësisht pretendimeve të LSI-s se gjatë pamjeje filmike kishte vrejtur të paktën 80 vota që ishin në favor të saj të numëruara gabim, nga hapja e kutive të deritanishme LSI-a ka rikuperuar vetëm 10 vota, çka janë të pamjaftueshme për të fituar një mandat. Nëse përpara rinumërimit diferenca ishte me 77 vota, tani është me 67 vota. Sigurisht janë 4 kutit fundit, por këto nuk na japin një përshtypje se ato se ai mund të rikuperoj këtu një mandat I cili me sa duket I ngel Partisë Socialiste, e cila do të mbarë në qarkun Berat 5 mandate dhe 2 Parti Demokratike dhe asnjë LSI-a, është ky rezultati I deritanishëm I rinumërimit në qarkun në Berat. Gjithsesi, me shumë kënaqësi do të zhvilloj një bisedë me Kolibelen, përfaqësues ose antari I kasit I propozuar nga Partia Socialiste, pasi vetë Partia Socialiste në këtë proces rinumërimi përveç dakordësisë që ka shprehur, ka preferuar të mos flasë, megjithatë zoti Bele ka vendosur që të komentojë këtë proces dhe do të zhvillojmë tashmë një bisedë me të. Zoti Bele, faleminderit për kohën tuaj. Ky rinumërim çfarë konfirmoi? Për mua ka rëndësi dhe mendoj edhe për kasën, për kolegët, ka rëndësi cilësia e procesit dhe besueshmëria e procesit. Numërimi konfirmoi që në KZZ-t e ndryshme të Beratit dhe u hap një kampion I mjaftueshëm 118 kuti 277, është diçka mbi 40% dhe mbajtja e një ditë rezultat me ndryshime të vogla, diku një vot, gabime njerëzore, po pothuajse në të gjitha rastet ishin të rendit të vogël numerik, tregon që procesi I numërimit si fazë e rëndësishme e gjithë procesit zgjedhor ka funksionuar. Pra në terma përmirësues besoj në raportin e zgjedhjeve të mbarshme dhe ka dhënë një produkt I cili I qëndron dhe një shqyrtimi më të thelluar dhe një shqyrtimi nga sy të tjerë, siç është procesi I cili zhvillohet nga administrata e KQZ-s këtu. Pse jo, ndoshta kjo mund të ishte edhe një ogur për të kaluar në një të ardhme në një proces gjithnjë më teknik dhe larg ose jashtë përplasjes politike, por kjo është temë tjetër. Nëse ju kuptoj drejt, jeni duke thënë që rinumërimi konfirmoi që numëruesit nuk kanë abuzuar? Unë besoj që kjo është një nga konkluzionet, pra nuk ka pasur transformim apo shtrëmbërim apo vjedhje apo çfarë lloj termi tjetër I cili do të transformonte vullnetin e zgjedhjes në kuti. Numërimi në vetvete është një proces I gjatë, dinamik, I lodhshëm, dhe që një flet, disë shumë vendimarje janë të natyrës së diskutueshme, pra kemi raste kur kemi një kryq, kemi dhe një viz diku padashi, diku e qëllimshme, dhe ato vlerësohen rast pas rasti nga KZZ-ja që ka vlerësuar, dhe në raste të diskutueshme vlerësohen nga kasi. Por në tërsi, fakti që janë ruajtur të njëjtat numra, tregon që numërimi atje ku ka ndodhur në qarkun Berat ka qenë brenda standardeve. Ka dy njerëz nga dhjetë e sot të cilë me siguri u dhem koka. Një është Fadil Nasufi që rezikon të mandatin nga Partia Socialiste, një është Ardit Çela nga LSI-a që shpreson të fiton një mandat. Kujt duhet I pushoj dhimbja e kokës nga këj moment? Kjo është garë dhe zotrinë janë në drejtën e tyre të presin, të marin, apo të kenë kujdes e mos umbasin mandat. Për ne si antarë të kasit nuk është rëndësishme të bëjmë tifozli kush e lë dhe kush e merë mandatin. Thash, konstatojmë e kënaqësi që procesi ka qenë korrekt, si atje dhe këtu, dhe në qofë se do ju e keni ndjekur, shumica vendimarje dhe nga nësi kas kanë qenë unanime, konsensuale ose unanime, për ato vendimarje që kemi pasur për rastet e votave të kontestuara nga numërusit në tavolinë. Dëshat ju pyesin se ju dhe ju konfirmoni bindjen tonë se tashmë ka ngelur shumë pak hapësirë që të përmbyset rezultati, pra të gjitha pushtypin nga ana juaj, nga ana matematikore, jo politike. Tani unë e shoh ligjërisht procesin, por besoj në kutitë e fundit, duke pas parasysh trendin dhe duke pas parasysh që janë të njëjtat KZZ, të cilat kanë numëruar këto 114 apo 110 kuti, në 5-6 kutitë e fundit nuk ka arsye pse të ketë surpriza që po presin
kutinë e fundit, me gjitha të jemi afër rezultatit, rezultatit do të tabulohet, do ketë një tabel të re cila do të prezentoj ato ndryshime sa ato janë, kuptohet palet kanë pasur akses të plot në procesin, çdo tavolinë ka numëruar, merren kopjet procesverbale. Pra ky është një proces i garanton transparencën maksimale dhe për te lodhjes edhe zgjatjes, mendoj që është një proces që i vleu për mënyrën se u zhvillua. Megjithatë, si Partia Socialiste, si LSI, fundja çdo parti ka pretenduar që mes gamës shumë të madhe të votave të pavlefshme të jetë një vot për veten e vet. Dhe një prej argumenteve të patën për partive opozitare ka qenë se numri i lartë i votave të pavlefshme ka qenë sepse feta e votimit ishte me numra dhe jo me emra. Një vendim që e keni marrë ndër të tjera edhe ju. Mendoni dhe ju që është flet votimi me emra, me numra dhe jo me emra një arsye pse kemi një numër kaq të madh në nivel kombëtar, feta është pavlefshme apo është mungesa e edukimit zgjedhor në vazhdimsi? Në fakt në racionalen e vendimarrjes tonë të shumicës në kasë, të konfirmuar dhe nga kolegji zgjedhor, fleta me numra u pas si një mënyrë për të ngushtuar konfuzionin ose vështirësinë që i jep të procesit fleta e madhe me emra. Arrit qëllimin? Po, tani, kjo është një ngjarje që ndodh për herë të parë. Ka një pavlefshmëri të caktuar, ne menduam se kjo ishte zgjidhja më e mirë. Procese zgjedhore janë dinamike, nuk janë procese as matematikore, as perfekte. Kudo ka votat pavleshme. Ky proces ka arritjet e veta, do ketë gjëra cilat do rregullohen në ndryshimet e ardhshme të ligjit për 4 vjet apo më tej. Por, e rëndësishme është që procesi ka qenë në standarde, si në votim, ashtu dhe në numrim. Me këtë standard që zbuluat nga rinumërimi në qarkun Berat, të hënën beso do të keni një vlerësim edhe për qarkun Durrës, ku LSI-ja kërkon sërish të rinumërim. Personalisht, vlerësoni që jemi në kushte që dhe aty të pranohet kërkesa? Le të lëmë seancës kur palët të bëjnë kërkesën dhe ne patjetër do kemi një vendimarrje. Nuk do doja që të spekuloja se çfarë do ndodhi ditën e hënë. Ju do jeni këtu, do na ndiqni dhe ne do mundohemi të bëjmë më të mirën dhe më racionalen, brenda ligjit sigurisht. Faleminderit zonë. Faleminderit ju. Pra Kukel, teksa ne po zhvillonim këtë intervistë, mund të shohë që ka vetëm dy tavolina ku po rinumërohet, pra janë dy kutit e fundit, rezultati nuk ka ndryshuar dhe me gjasë kjo betejë e LSI-s për të rikuperuar një mandat në Berat, aty ku kishte dy mandate në 2017, duket se është tashmë një betejë e humbur, pavarësisht korrektesës juridike të anëtarëve të kasit që nuk dëshiron të thonë fjalën e fundit, ende pa u rinumëruar dhe kutia finale e këtij procesi. Por, Esiona, pas përmbylljes së këtij procesi, me çfarë pritet që të merret më tej Komisioni Qendror i Zgjedhjeve? Do të vazhdoj sigurisht me shqyrtimin e ankimimeve për çdo qark tjetër, ku në të tjerat Partia Demokratike kërkon pavlefshmëri dhe përsëritje, por nisur nga çfarë ka ndodhur më parë në kasë, çdo kërkesë për pavlefshmëri zgjedhësh është rrëzuar, e vetme që është pranuar si kërkesë është kjo që po ndodh tani, pra një rinumërimi për qarkun Berat dhe një rinumërim të tillë LSI-ja ka kërkuar edhe në qarkun Durrës. Kërkesë që parashikohet të shqyrtohet të hënë nga Komisioni i Sanksioneve dhe Ankesave dhe nëse kasë do të vendos të rinumërojë dhe Durrës, do të shohim edhe në Durrës një panoramë të ngjashme me atë që pamë ditën sot për qarkun Berat. Mandej është fjala për kolegjin zgjedhor ku Partia Demokratike dhe LSI-ja janë shprehur se do të ankimojnë procesin. Gjithsesi, ngrihet për të parë nga vetë LSI-ja nëse do të qëndrojë sërish kërkesa së saj për rinumërim në qarkun Durrës, ku në Berat, ku kishte shpresa më të forta, më konkrete, më të mëdha, nuk ja doli që dyshimet i konfirmojnë në prova gjatë këtij zbotimit. Faleminderit Esiona. Ishin nderuar të rishikues në të lidhje drejt për drejt me gazetaren tonë Esiona Ekonomi.